Ali, domo sam koncept i sotë moqë. Me të rëshin në norë? Jo, koncepti është, domethënë, me shku me sarni, asi me snic, me plot, me bujt, me sen, edhe domethënë, me bo një pazardhëk modest, e cila kushton dikon 1000 denar. 1000 denar, çto planifikoj? Më shumë se 1000. Me gjithë mishin e kam, 1000 denar, më shumë jo. Okej. Vill kameru. Që i bie diku 5 më tërë. Po, 6 më tërë. Ose në çfarë e kthejmë në Shqipëri, mishin 3 lekë. Po, ama me këto 5 më tërë, 1 2 3 4 5 6 vetë kanë më honger. A e morë, no? Po, po, kjo, a ma sa gratë kanë, apër, sa gratë kanë? Në lu? Në shine, në shine gjëshet gratë. Jo, after sunshine rise. Jo, nuk o qashtu. Ketë ove qashtu që shtove tisë. Edhe e morë në ketë ofër me li trupin, ma mirë, pa e. O, kjo është li ish edhe e linë. Po, kjo është pjesën e shpinjës, po, edhe du me ka zhu, super informata, një mejti ketë e ka qetë dhombe. Ose brusht dhombe, një mejti ku qotë saba me ketë i lonë. Një her i lonë edhe 4 mujë mos i lonë. Po, se kjo ta hekë për lokin edhe... Me ketë e hekë mjekra. E, po, komon, si, komon. Po, lejnë vena, ti, a ki nevoj për brush? Ja, s'ka nevoj, s'ka nevoj, e ku morë me vejtë. Falim dhejre shumë. Nëse dikush, ma ka zonë që sheko a emre që kjo, Allah leja poj. Shkru në komend, që sheko a emre që kjo? Po, jam. Po, forcimin këtu e kena. Ja, ku për forcime? Po. Polic M3. Po. Qështë Ama kamuflaj o kjo, so kulli. Ta diri se kjo është Maserati i matrejave. Kjo është pendreki Bruce Lee's, po dove tha Bruce Lee-a, këto i ka përdojt. Po të halë gotë nga Audi. Po, Audi. Në më hapi qasë e ka. Ka të zhenjë dhe si lepo, këmë vëzë lepe këtu, po. Ashtë 130 vjeqa. Pra i vjetë, dhe me po. Pendreki Bruce Lee's. Ja, si i vogël ka ongër qësit. Salon, me Audi. Edhe të bëjtë. Pa, ja. Ok, shpi. Lëmë në spasë të e për shpi o loqë. Në atë tek eksitur këtë. Në në gjenë një marketin. Në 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 pak shtu nësh. Nuk njësë të gjitë. Shtë që kësë? Në që kësë? E kina më rrësë në O basri. A bebe që është lepejri me loqë. Po më është lepejri, trafët e të tonë, ta mona këtë market. O, në gjipë. Që ato pulla dëlo shlomi të njëmë. 17.000 copa që t'jetë. Kam kredit telefon full. Mare këto, shkoj të qoj jashtë. Oh, nuk është më zi. Oh, me këmë një skala të 7 kilometrë. Dy mi, e sa? E pat me një mi dinar, si pat pazada këtë. Po së mashtroni. Mo abeti ke me 15 euro, dur 50 euro. Që, 2500, plus 2220. Jeve, me pare të partijit e dhe. Ara, që le ketë, Okej, okay, tash jena të njësër me shku me sarnica si në mesnica, mesnica. Po? Po? Në zemjen e kina me këto. Me sugjat. Po, pasurija momentale është që ka aq. Po. Edhe që kjo. Edhe që ja, po. Që ka? Po. Pasurija fond. Voli për pare, e në të shku. Voli. Dhe më të një është lejmuve në Maseratit. Maserati, modeli 3. Hajde, kikë për parësi. Aha, aha, aha. Hajde, hajde, vazhdo. A, falni me se se dini ullën këto. Vazhdo në atë partë. E, s'la në atë partë, hajde. Hajde, bismillahirrahmanirrahim.
Okej, kena mëri edhe të fshatin Mesanit. Dhe fshatin Mesanit, e cila rjedhë nga fjala latino-greke Meso dhe Nis, dhe me tëmë Kasapnit. Po, Kasapnit. Kasapnit. Mund t'ja përkëthe dhe në gjunë arabe. Dhe me tëmë Kasapat më të dojë kanë dalë pi këtu. Ta kala fjala wa hada minë lë shukratin lë gjahë dhe lë mele. Kejfe të ala. Kejfe të ala, fëqtu lë me ala lë mehe, kuti lë sahbeti lë mesnitë. Tu kena dhe duhanat. Fucking je ne te laisse pas. Non, tu te bats, je suis fort. Tu manges mon papier là trop. Là où je te Je te Non, je. Pas ma poche. Là, je te suis parti. Tu es là. À m'intérêt très chi. Là, moi, je peux roumain. Ah, oh. Là. C'est le fond comme vous allez pas. Je mange mon papier de ton. Toujours du ça. Ton. Tiens. Bon. Tout le temps. Eh, mais c'est Dina, ouais. Oh, je crois que je te poche ton. De ce drôle. Ah, da, le, le, ai, le. Kjo është mesnica. Po e kini po edhe të prejnë kini që, a kina bo bulit, a kina bo të kikatuni këto. Kapucate! E ta shkina arve është për qef, jo me bo prejnë ka. Ama nuk i dihet. Pse? Që shka lullu dhe? Super, po të që për mas. Po të që për mas. E Olka Javoni tha, rejnive për masve se, tha, ju se dini u dhëmbe, kini mu hube. Para me qëfar filma në ban. Ani tash, hajde. Pse? E të va. Part! U hupon! Lëmrona tash. Hajde se të pres të marketi tash. Nëse e kini morë vesh, futja një like. Te kip shati këtu? Shati mesnit e cila... Mesarnit. E cila mesarnitza më thonë. Mesarniqari i parë ka dalë pi balkon. Po, dhe me thonë. Nusrejti pi këtu e ka prej ardhe. Mesarniqari me orë dhe i ka me të mesnit. Në sret, kjo buraki. Mes nic. Kjo buraki. Buraka, më mu këti pas të shumë la majicën së ekipë. Majicën? Ta divt, buraki, që edhe me dhona, ja? Buraka, unë ishë për këtë im shpejtë. Unë ishë për 50 euro. Jalla, që zvanë. 50 euro, ja? Si ta di, ishë edhe me dhona. Burak, lëmë, që kam lëmë. Shka të dashë, në kallu dhe me... O, ta ta bit. Ane. Ja, për këtë imi, nuk do të ta bit. Po gjigje e gabuar. Taj nuk deja që shvejt kur. Taj nuk deja që shvejt kur. O qak, taj s'ki hec, vat kur. Tash është koha. Tash është koha e intervistës. Vidja të lëshvizën të ndërra, këtu e kemi edhe një metullat Dautin, i cili rrardhën e ka nga Jabullqishja. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po ndjeni në këto momente? Shumë i emocionuar dhe i emastitituar. A keni marrë pregaditje për larjen në detë? Në korit. Në korit. Po, i ku marrë një par done. Abdi, ik be! I ka... Qube, qup! Qka do, si kaluat në, dhe më thonë, gjatë rrugëtimit? Rrugëtimi kje shumë i mrekullueshëm dhe i respektuar. I respektuam regullat e komunikacionit në përgjithësi. Okej, mja. Po, dalë, se mu të kini bo. Ua, Shabi! Shabi! Iku, o majmon! Ua, Lavdi! Tu do më thonë, thirjet nuk bënë... Ua, eksa, i do mërë e Djatë mojit, mreti ka brino! Mreti ka brino! Si që dini, këtu dhe më thonë, në katunde, ose në male, nuk ka thirje me SMS, po ka kështu. Po. Për shemol, koshia, koshien, dhe thimë darësëm, e cimë, ja banë, Abdi! Mere familën, hajde në darësëm! Familën, me cullë, patë, dhe më thonë, që është të botë, lajmërimi? Po, Abdi!
Domethënë këtu edhe në sabah kur e thirin e zonin, s'ka këtu mikrofon, ai çohet një sat për para ushtron zonën. Po. I pin një dy kokavoje. Kokavoje. Çepasht. Po, ok, shqip ma. Oh! Incizoje. Ma shopin. Jo be guri. Ah, çe. Çe. Woo! Skup male. Dange. Mosik. Mosik, mosik, kadak. Mosik, to mesil. O, dale, mesil. Ja, pra. Rej këtu kuron Michael Phelpsi. Faleminderit. Që nuk dit me notu. Pa. Jo është ujë që kena mu të shot u këci tash për momente. Jo va, që kjo është ujë. Pa. Ta. Se pare. Piknik në katon. Në Argeta. Argeta pashteta. Hej, seriozisht u knaqë, ma. Kina këtu dhe më thonë bufej. Kina bo self-service. Sujuki. Dhe më thonë Sujuki e kina mit e kina bo qëtë pak ofë. Shvec ka mos. Kina tu knaqë në live. Baja më tu frifshin. Hej, kisha ban. Hadi kjo. Stop. Sujuk. Yeah, party me kick. Hadi kameramani. Shumë mirë kapshë sujukin shoq. Bir, ma fillet ka sujuk. Yeah. Hey! Kush më tha ti sujukin? Pick it. Çoj, shuk. Ha? Ha. Nuk jam tu ne. Kërcë. A, mi shumë atë. Ja. Po e shifni, ashtu të eru. Ashtu të eru, po tash nëjna këty të shpia. Të shpia. Nuk mujtë me më incizu, po është ma shumë shkoku që metë GoPro-ja pa bateri. E kena mush tash GoPro-në dhe nga te vazhdo incizimin. Po këtu kena mu konë dy net, në fakt një nat. Sonte të kena me bujtë këtu, edhe nesër kena mu konë këtu. Ape të keni me po incizime pi nesër. Tash këtu jena mbledhen edhe kena me bu skor. Nimeti është maestro për skora. Shumë i koqef skorat. Po. Allë na ti boktu, domethën pregaditje të senat kët. Po, janë të bëj zor. Po. Puntor ti kena këtu domethën. Puntor tash me zor. Alia këto. Alia këto. Kush janë to puntor? Këti kena këtu domethën, çe. Zor. Zor me kena. E kur bot zor me masanë na maestro Nimeti. Po, ndërhyn. Po ndërhyn me me maestrin e ti. Në gatimin specifik. Shif me ma bon, hajt shif me ma bon. Oli shkaj të bove. Oli. A, shkaj të bove. Jo, kështu me dituti, shka do plane, do... Me ylzi. Me ylzi, se. Po. Jo, e dini se Alia është meditus. Për ato që kanë qenë me marë programë meditimi 072-72-72-27 numre telefonit. Sërë edhe merë me programin e meditimit. Pi 2001-shën me këtë. Po, me këtë sfarë, po, Ali. Dhe me thonë, e kam edhe filmën Meditarius. Meditarius, po. Meditimet që bënë brenda... Brenda natës dhe ditës, po, e cila ndërpret në horizont dhe jashtë planetit.
edhe un jam ekspert në meditim. Merë frimë thellë, e qëtë frimë. Merë frimë thellë, e qëtë frimë. E ki përzi meditimin me jogën. Jogën e ki përzi. Ama nuk është kjo është fillimi meditimin. Se sa i përket joga... Sa i përket joga është për vitin 1921 u konë shpiksi baba Alijes. Shpiksi i jogës. Po folmi për meditim, meditimin mësat e Nalia e kam rritë, dhe, ha? A shpiksin e jogës e ka bo baba Alijes? A, dhe, filmosh. Vët! Okej. A ti po dhe këto skolat maestra e dini ku shok të. A një të një era këtë qysh. Atë ku një të era ven kamera. E, bravo, që të më kipë lëqik, që të do shta me dollë. Që të do shta me dollë. E, shta jone të nëzirë në pisitatës, a u zep, po nëzirë në pisitatës. Shka bërë film, a dhe shka puna, se shumica ka me thonë, pse në skarë nuk është u gjuki? Se e hangrëm lë të shko, e hangrëm, shkoj së gjuki. Së gjuki me së gjukin sërin me një vend. Morin svoj, mora mu hangër, njerë su gjuki hat, pas e mishi. E që mona që ashtë në? Që që? Pas e nga po thënë Olka zdi, Olka dhe. De. Olka dhe. Edhe këto që po ishit një shtaj me skallë me asin, kitë abia një me t'i ka bon. Të ku shë ndorë kjo? Ku shë ndorë kjo? Kjo është vetëm për reklam, edhe e ka morë, që zdi as me mojt. Zdi as me mojt. Ku shë pësdi me mojt? Gjyre së mbep i dore. Ej, po nuk më vata shto, o, ma te. Qire zdi... Kështu, kalla se kime e për zdrejt dorën. Hajde ta shokë. Qire, shtesh momej. Po, qire me cikove, qire. Qire, shtesh momej. Qire, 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 qire. Oj, oj. Ajo, qire, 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 qire. Po, shova, a jo ti kështu. Gjes pëjtë ditës dytë që kënë ardhë mes njëtëse dhe... Hallo! Pak po zëtë nga qupi gjumit. Po, halloj. Edhe unë jam shokaria. Edhe une jam një mejti kina hangë peshki. Oj, par peshki kina hangë. Hola. Hola. Pasa. Hola, hola, si ke qenë? Pasa. Si ke qenë? Por ke no me kjerit? Por ke? Si ke pushua, ke pushua? A e mirë plako, si e? Për arsijë se t'i kjo ardhë hera e parë këto, si të dukë? Po, po qire, venja është për me gulli, do më thanë është ajri pastër, është venja Alkës. Venja. Do më dukë me ditë se Alka pëse u ka rritë shumë, se... O, bismillah! Se këto është këtë bio... Këtë bio energi është. Këto, qka është karakteristike, është karakteristike. Ajri bukur... Ajri bukur, do më thanë, shumë facero ajri. Po, shumë facero është ajri. Kurse, do më thonë, janë edhe do sende, është peshki. Peshki, po. Do më thonë, peshkin e artë kina këtu. Do më thonë, këtu është karakteristike se është edhe peshki artë e ka potekur. Po, potekur. Po, duni me diqju këtë sen, se... Do më thonë... është edhe një muhabet këtu. Cilën do sejnë. Po, muhabet. Më falë, ta të ndërpër nga fjallën, po. Së mujë pa e më si zhu pa, lëmë në temë. Izmet, nder... Po, edhe respekt. Respekt, pis për në vedin. Ka bo shumë izmet edhe nder, me thonë nderi ka bo izmet. Nëse që nderi dhe izmet janë që ka minqë, që ati dhe. Po, që ati dhe, ja. Ashtë puna se në vitin 88, qëtu? Vitin 88, që po zonë. Struvët atësi. Mesarnis. Mesarnis, një gruje ka gjithë peshin e argjen. Argjen. Ama është ma veti se si ja ka pëtësu dëshin edhe e ka shtypë. Ama,
Këtë të argentit mëgët nuk plëcen dëshira. Jo, plëcen, ama dush... Mi lutë pak më dofë. Jo mi lutë, me dhunë. A me dhunë? Ari si ta gjesh e mënjeti plëcen. E po, qka nëse gjenë pesh kënë srebro? Ose srebro, me në ramele. Kështë që në me thonë kjo një met i bika që edhe me marë play butoni në neve, që të ty vej lanë. Vej lanë. Da. Okej, ta që në të shku... E, mu la. Se, s'kina... Dhe dit si jam la! Dhe dit nuk jam la! Ki Alon sot që i vëzit, gjalli i migjës, më dhonë, supozot që ka ne 10 dit këtu. Supozot? Me motor, më dhonë, u kam mlu me dikur dashi këtu, u kam 10 dit qëtu t'ikon, supozot, ashtu. Po, jo, opa, ka da, ka, se du t'me t'mlu edhe ti me dikur dashi, mas ne. Oj, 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 oj. Qa ko? Manon. Manon. Ua, Burak! Burak! Welcome! Dekin edhe Burak edhe James. Nesër ndarësëm 7 sati! Ua, ku s'ka me familje da? Me familje! Edhe cald! Baba! Qështu bon të thite? Thite të bon kështu, këtë mënyrë. Se këtu s'ka... Dhe me thonë, asi letra që ju qojnë, ose si që të poeti i jonë, dhe me thonë, i mirë njohori, një metullat Dauti, nuk ka pukona këtu. Pukon ka. Okej, gravrit tash të uje dhe do t'pak me afut me kry ose XX për gazibau me gjeks. Ali, që ka me ndonë për pomje? Tëri shkuesen të ndëruar, pra jemi në apsiren e katundit e cilat i kemi marrë këto refugjatët. Dhe me dhëtë ti ndihmojmë të lahemi pak, s'kam par asë njerë uj me sy dhe ja. Shikojnë, ba. More, ftof pas ka konë, more! Oj, oj, oj. Këtë gjallë dhe kana? Oj! Shumë dzetë kana! Unë ngrina! Hajde, hajde me! Kena dollë edhe për
ujit. Ja bashku me Michael Phelps ose AKA delfinin e ujit ose peshku i art. Po, faleminderit shumë. Po, atë pjesën ndyshme e qik. Po, patjetër, këtë vetë sa kanë po njerëzit atë pjesë. Ja, po, ja, jam përgjegjësuar. A po vësi? Atë ka pëlqy me snica. Oh, shok. Po, valla, po, pasha. Po, valla. Ha? Po, valla. Ka pëlqy shumë. Çka thua më herë me bonaj çudit, çudit, ja çudit. Po. Ha? Me marr na i kanë, dhe më thonë për atimve që kanë subscribe kanalin ton. Me oh! marr, një ditë të me pru këto me neve. Shumë fort bota. Shka thë? Shumë fort bota, vallaj. E pa, e bojna që është të bra. Po, e bojna. Okej, okay. Futja një subscribe. Edhe njoni për juve ka mund zgjet. Edhe njoni për juve ka mund zgjet. Kur të vina herën tjetër, kine më konë bashkë me neve. Njoni për juve. Njoni për juve. Ska me tjetër me thonë kur gjo se nga të shkuta shënë në shpit qashmo. Balmo, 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 balmo. Qashmo, sa dhe ishte mo, a dhe bujt e dhe një nata. Qashmo, një natë bol. Qashe pa. Okej, okay. Këto është edhe përfundimi i videos. Shpresë të ju këtë pëlqy. Mos arroni me bo like. Like, sup, sup. Subscribe pa tjetër nëse doni me zilën po me neve. Zilën me trus. Me tru zilën. Trus e zilën. Servis komona i po, no. Trus e zilën edhe. Shurin e koment mirë se keni qef. Kese keni edhe shifën video të tjera.